Vetëm pak ditë para finales së madhe të Big Brother VIP Albania 3, kurioziteti se kush do të jetë fituesi është tepër i lartë. Tani që erdhi fundi, të gjithë jemi aq kurioz, saqë çdo ditë shikojmë sondazhe të ndryshme, se kush kryeson dhe të do më shumë publiku. Po ndërsa disa sondazhe nxjerrin meritonin fitues, në sondazhet e Top Channel, është Romeo ai që ka një numër të madh votash, gati gjysmat e tyre. Logaritur në përshindje, Romeo ka 47% të votave, e ndjekur nga Heidi me 28%, Meritoni me 17%, dhe në fund Juli dhe Egla me nga vetëm 4%. Megjithatë, rezultatet ndryshojnë nga momenti në moment, e se kush është fituesi këtë e di vetëm produksioni, pasi janë ata që vendosin se kujt do t'ja japin fitoren e këtij viti. Madje duket kaq hapur që ata ja kanë premtuar Romeos këtë fitore, se që është bërë çdo gjë e parashikueshme,